Doja t'ju lexoj një klip të shkurtër nga Andrea Camilleri. Andrea Camilleri, edhe sot që është ditë me shi do qajm. Ka qenë një autor i shumë romaneve, do t'ju për shembull rekomandoja Gruaja e bankierit, është mrekullueshëm. Ka qenë gjithashtu shkruajtës për skenare, skenarist, regjizor italian, mjaft i famshëm, ka punuar shumë vite në Rai, në programe shumë të mëdha, po edhe një burr shumë i mençur. Dhe ne duam t'ju sillim gjërat e bukura në këtë program. Dhe ai këtu në këtë pasazh të shkurtër ka folur për lumturinë. Se çfarë është lumturia në këndvështrimin e tij prej siciliani dhe autori të mrekullueshëm. Dhe thot Andrea Camilleri: Unë mendoj se lumturia është ajo gjë e pakapshme që vjen atëherë kur nuk e pret, dhe ndoshta atëherë kur nuk e meriton. Dhe është e përbërë nga hiçi. Është si ato fluturat që i zini nga krahët, të cilat kur i lëshon të lën pak nga i pluhurin ngjyrë ari të gishtat. Mjaft i fërkosh gishtat dhe pluhuri ikën. Kjo ishte lumturia, por ne se kuptuam. Një ditë në fshat, një aromë limoni pa pritmas më mbushi flegrat e hundës, dhe më erdhi dëshira të këndoj me zë të lartë. Dhe në atë moment, me të vërtet, besomni, ndjeva qenien time në harmoni me universin. Jo me botën, por me universin, me atë hiçin e pafund brenda të cilit, për një çast, isha i lumtur të humbisja. Andrea Camilleri. Sa e bukur. Shumë e bukur. Mic drop. E shijuam. E tha Andrea, nuk e the ti. Po shtatë këtimin e danes. Mos të burë me fjallet të tjerë. Unë e shijoj shumë. E thot Obama të. Anagrama për sot. Bo gati, Nanda. Anagrama! Unë së fitoj gjë, nuk luaj. Unë së flasë. Ti luan për... Për dzidzat, jo për... Për dhije. Jo për gjigjat. Për bigjat. Mi... Si është? Miru t'i kerë. Miru t'i kerë. Miru t'i kerë. Pra, duhet të gjeni fjallën. Miru t'i kerë. Po. Është shkruajtur, po është një fjallë. Të logjikshme të brëndëm. Rivendosin i këto shkronja. Miru t'i kerë. Miru t'i kerë. Miru t'i kerë. Duket si kështu si shtrus e frutash. Po të hapet unë një dyqan kosmetikë. Një shtrus e frutash. Miru t'i kerë. Ke shku dhe miru t'i kerë. Miru t'i kerë. 069-442-8-7-3-0-69-442-8-7-3 Mirutiker. Po ndërkohë, kam nevojë ta shkruaj. Nga dje, kemi dhe atë klipin e shkurtër. E kemi atë fjalën e censuruar që nuk e kanë gjetur. Se kanë gjetë fare. Fort, shumë fort. Janë përpjekur, dëgjoni pak. Të lutem, jo fort, po shumë fort. Dakord, sa arriti unë dhe doktori. Po, more doktor. Nuk mund ta mbaj më gjatë, është e turpshme. Duket vetë ndonjëherë. Sa arriti? Duket vetë ndonjëherë si fiks fare. Edhe doktori. Çfarë ndodhi doktorit pra? Edhe një herë tjetër, t'lutem. Më lutem. Jo fort, po shumë fort. Dakord. Sa arriti unë dhe doktori pastaj? Ç'të bënte? Ç'të bënte doktori? Trinte shikonte? Le të shikojmë nëse i gjeni. Edhe kjo është me këtë do të fitoni 100 euro për të shpenzuar tek Kiss Dent. Para! Po, jo, nuk merrni lek kesh. Mos i bëj lësh njerëz, janë kupona, po kanë vlerë në para vetë vërteta. Çfarë fitoj? E gjetja jo. 2 bileta për në Cineplex për ty. Atë e kemi vetë. Ju kujtoj edhe një herë pyetjen e pamundur, kjo është arsyeja pse shqiptarët udhtojnë jashtë shtetit. 069-442-8873. Vrisni pak mendjen çfarë mund të jetë. Kemi një dhe një pyetje dite, e cila nuk ka një çmim nga mbrapa, thjesht është pyetja që kemi për ju, edhe sot është cili profesion ju duket më i nënvlerësuari ditët e sotme. Kanë shkruar njerëzit shumëta mesazhe edhe gjëra që mendojnë se janë punë të nënvlerësuara ditët e sotme. Unë do të përmendja edhe profesion ndoshta s'është i përkufizuar pikërisht ashtu, por punën e atyre që janë në bujqësi, edhe në blegtori, cilët i kemi parë duke derdhur qumshtin dhjes në rrugët sepse duan t'u amarrin për 2 lek të qelpta, mbas gjithasaj punën për t'u shqyer baktitë e gjërat tjera, apo ata në Maliqe, gjithandej në për Shqipëri, cilët produktet i nxjerrin e udalin më të shtrenjta sepse s'kan subvencionet që kanë vendet fqinj, e importi e këto gjërat e tjera, por imagjinoni, bujku çdo ditë duhet të çohet. Çdo ditë duhet të punojë. Të gjithë e përqeshin, të gjithë e tallin, ca e ngacmojnë, ca tjerë mërziten kur zë rrugën me traktor edhe vonon. Ata vlerësohen, të paktën të vlerësohen. Është profesion shumë i vështirë, sa ke të kujdesesh që mos të ti haj, ku diun, miza ato e
dhel pra pulat e kjo tjetra, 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 tjetra. Duhet i rishte koka. Shumë punka, shumë punka. E ndonjëherë për shkakun vjen ai breshrit i hedh gjithë në tokë, gjithë ai mund pastaj shkon dëm, por po mos ishte për për blegtorët e buqit. Çdo hanim ne të tjerët, ne kullufitësit e qytetit. Ata kishin njerëz që do të paguheshin goxha shumë për produktet që ata rrisin se janë produkte të shëndetshme. Po gjithsesi, pavarësisht se të nënvlerësuar ndoshta në aspektin e fondeve që mund të kishin më shumë mbështetje financiare për ta çuar punën e tyre përpara dhe për të prodhuar më mirë dhe me më shumë cilësi, u mendoj që në ditët e sotme nevoja është bërë edhe më e madhe. Dhe njerëzit gjithmonë më shumë edhe në diskutime, në biseda që bëjmë me miq, shohim nevojën për të gjetur produkte të mira, organike, çorbën e ullirit, qof bulmetin, ku diun dhe po bëhet gjithmonë më shumë më e rrallë dhe çmimi i këtyre produkteve po rritet. Pra po bëhen si produkte luksi. Madje madje për më tepër kjo është edhe një shtysë që njerëzit po blejnë edhe shtëpi me pak baçe që të punojnë edhe të mbjellin vetë. Është bukur ajo. Kështu ndryshon dhe ekonomia në tërësi. Është bukur ajo. Edhe çfarë pash goza një ditë, se nuk e kam videon këtu tani që ta shoqëroja. Por ishte një video që kishte hedhur David Beckham. Në Instagramin e tij, yep. Dhe në këtë video David Beckham ishte në kopshtin e tij, diku në Angli atje. Fillimisht u thot mirëmëngjes pulave, pastaj na tregon se si kanë shkuar ca lule që kanë, pastaj shkon tek lakrat, pastaj shkon tek specat, pastaj shkon tek këto të tjerat dhe po mendoja, ja një burr i cili e para punës është burri i Porsche Spice, nga burri Victoria. Victoria Beckham ka luajtur në stadiumet më të mëdha të botës, që ka qenë një yll bluzën e cilit e kanë veshur miliona futbollistë në të gjithë botën, që pastaj shkoi dhe u bë pronar klubi i futbollit në Los Angeles, të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Domethënë një burr i cili i ka të gjitha. Dhe çfarë bën David Beckham për t'u ndjerë mirë? Merret me baçën e tij. Dhe jo vetëm. Me serën, me pulat, mbledh vezët, bën ato gjëra. Dhe jo vetëm. Na tregon diçka ama, na tregon që kënaqësia mund të gjendet edhe në gjërat e thjeshta. Ti mund të kesh të gjitha, dhe njeriu prap shkon tek toka, prap shkon tek baçja e vetë. Dhe ishte aq i lumtur, aq i kënaqur sa se kisha parë kur më parë. Ai merr dhe me bletët. Nuk e di nëse e keni parë dokumentarin e David Beckham, po ashtu nis dokumentari që është në Netflix, po. Po po, ai merr me bletët, nxjerr mjaltin, po. Ka një pasion shumë të madh futi, tani po themi në këtë moshë më të vonshme, dhe meqense folëm për gjërat e vogla, për kënaqësinë, por edhe për jetëgjatësinë, sepse një nga gjërat që bënin në një fshat, po themi te Japonisë, po mendoj që është për gjithë japonezët mbar, por në një fshat që jetëgjatësia ishte shumë e lartë, ishte fakti që të gjithë njerëzit në një moshë të caktuar kishin baçë në shtëpitë e tyre dhe i punonin. Ata madje edhe në apartamente, në balkonet e tyre, për t'u bashkangjitur kësaj që po thuaj, jo vetëm në fshatra, ata kanë një hapësirë, sigurisht me dheve dhe aty mbjellin, pra dhe nëpër pallate kanë krijuar hapësira për të prodhuar ushqime organike dhe për të gatuar me to pastaj. Dhe sa më shumë të popullohet qyteti, mendoj un po ndodhet edhe me Shqipërinë edhe me Tiranë, njerëzit po shkëputen edhe duan të shkojnë drejt fshatit. Drejt tokës, po. Jep.